Me mbrëma të nderuar teleshikues të ABC News. Në vitin 1995, pra 17 vite më parë, presidenti amerikan Bill Clinton do të merrte vendimin ndër të tjera për të lehtësuar tranzicionin nga komunizmi në demokraci të vendeve të Europës Lindore. Në këtë kuadër ndihmuan mekanizma siç ishte Akti 1989-s për krijimin e fondeve të investimit, të cilat do të mundsonin mbështetjen e sektorit privat në këto vende. Në Shqipëri, iniciativa u pagëzua Fondi Shqiptaro-Amerikan i Ndërmarrjeve. Nisi aso kohë me $30 milion dhe sot, pas 17 vitesh, ka një portofol prej $200 milion, me mbështetje për sektorin privat, por njëkohësisht edhe me nxitje në investimeve të huaja në Shqipëri. Bordi drejtuesi asoj kohe u aprovua nga qeveria amerikane. Në krye të saj u zgjodhi njëri i cili ishte vërtet i suksesshëm, por nuk e njihte thuajse fare vendin tonë. Madje nuk e dinte ku ndodhej në hartë. Gjithsesi kjo nuk e pengoi të dashurohet me Shqipërinë, të kryej një punë të suksesshme duke qenë fondi më i suksesshëm në Europë. Njëkohësisht është njëri që jep leksione edhe në Harvard, është CEO, shef ekzekutiv i një ndërmarrjeje apo një kompanie e cila vepron në 4 kontinente, i ka zyrat në to, me një portofol disa miliard $. Ndërkohë në Shqipëri ka marrë vlerësime si medalja Urdhrit Nën Tereza apo e fundit Urdhri Skënderbeut. Zonja dhe zotrinj, kam nderin dhe kënaqësinë të ftuar ekskluziv në ABC News të kem drejtorin e Fondit Shqiptar-Amerikan të Ndërmarrjeve dhe Fondacionit Shqiptaro-Amerikan të Zhvillimit, zotin Michael Granoff. Zoti Granoff, faleminderit që pranuat ftesën e ABC News. So, at every interview, Në thuajse çdo intervistë tuajën që e kam ndjekur me shumë kujdes, të gjithë ju shprehni shqetësimin për trafikun që ju vonon për të mbërritur në studio. Ndaj vendosëm t'ju bëjmë më të lehtë, të vim ne në zyrën tuaj. And you are early. And I'm early. Mr. Granoff, you are Ju ndodheni në Tiranë i ftuar për të marrë pjesë në kremtimet e 100 vjetorit të pavarësisë. Si u ndjet përgjatë këtyre kremtimeve? Well, first I was honored to be invited to come. I don't think I'll be here for the next. Së pari isha i nderuar të ftohesha për të ardhur. Nuk besoj se do të jem këtu për 200 vjetorin e pavarësisë. Nuk do ta kem atë shans. Por nuk jam befasuar thjesht dhe vetëm nga ceremonitë, por mbi të gjitha nga emocionet dhe reagimet e njerëzve në rrugë. Teksa kam ecur rrugëve këto ditë, kam parë tek njerëzit shumë emocion, krenari për vendin e tyre. Dhe për mua kjo ka qenë shumë e veçantë për të vëzhguar dhe shijuar. Mund të ndaj me ju një eksperiencë që pata mbrëm. Në koncertin e dhënë, muzika e luajtur ishte e gjitha shqiptare dhe tekstet ishin në shqip. Unë di vetëm pak fjalë në shqip dhe megjithatë, u preka te mase nga emocionaliteti dhe reagimi i njerëzve, edhe pse nuk kuptoja fjalët e këngëve. Mendoj që kjo ishte shumë evidente për mua dhe kuptoja ndjenjat e njerëzve përreth dhe kuptoja më mirë rëndësinë që ky 100 vjetor kishte për ata njerëz. And it said a lot to me about the nature of this centennial and how it affected people. It was a good chance, this kind of celebrations, to promote the image. Festimet e 100 vjetorit qenë edhe një rast për të promovuar imazhin e Shqipërisë në botë, për të dëshmuar historinë, energjinë, dinamizmin e një vendi në zhvillim. Mendoni se u përçua ky mesazh? The world. Yeah, I think that it was, my impression is that these ceremonies. Mendoj që përshtypja ime është që të gjitha ceremonitë ishin të mirë planifikuara, të mirë ekzekutuara. Ishin një përzierje e fakteve se si duket një Shqipëri moderne sot në historinë e saj, dhe prej nga ajo vjen. Kjo sepse sotmja është funksion i historisë, dhe dihet që historia e Shqipërisë nuk ka qenë e lehtë. Dhe sot kjo e bën ngjarjen edhe më emocionuese, edhe më frymëzuese, pikërisht për shkak të vështirësive për të ardhur deri këtu. Ndaj unë mendoj që të gjitha aktivitetet kontribuan pozitivisht në këtë drejtim. Mendoj gjithashtu që vendi juaj bëri një punë shumë të mirë në këtë përvjetor. And during this day we have respected a lot. Shqipëria në këtë përvjetor pati një tjetër rast të artë të nderoj simbolet dhe heronjt. Herojun kombëtar që është Kastrioti Skënderbeu ka tërhequr vëmendjen e shumë studiuesve. Mijëra titull librash numërohen për të në shumë gjuhë botës. Dëshmi e qartë se sa ajo e ka vlerësuar rolin dhe kontributin e tij. Por shqiptarët në 100 vjetor patën mundësi të shohin nga afër armët e Skënderbeut. Pas 5 shekujsh kjo gjë u bë mundur dhe unë e di se ju keni dhënë kontributin tuaj për këtë kthim në atë të përkrenares dhe shpatës. Si u përfshit në këtë nismë? Së pari mendoj që armët dhe përkrenarja e Skënderbeut ishin përfaqësimi dhe përgjithësimi më i mirë i asaj që përfaqëson heroi juaj kombëtar. Bile menduam edhe për emrin që do t'i vinim projektit ton, si ta quanim këtë ekspozit.
dhe në fund vendosa ta pagzoja me emrin Armët e Lirisë. Si rezultat mësova dy gjëra të vyer nga ky proces. Së pari, në anglisht ka një shprehje e cila thotë që nuk e merr atë të cilën nuk e kërkon. Ndoshta nuk ishin kërkuar këto armë më përpara siç duhej, edhe sepse austriakët ishin shumë strikt në këtë drejtim. Ndonjëherë kur ndëron gjëra të mëdha, këto ëndra mund të bëhen realitet. Mësimi i dytë ishte që t'i sillje armët këtu në Shqipëri nuk ishte fare një proces i lehtë. Kërkoi bashkëpunimi dhe bashkërendimi i shumë njerëzve dhe faktorëve. Kështu fondi dhe fondacioni në bashkëpunim të ngushtë me një nga partnerët tanë kryesor këtu, Sigal, pjesë e një kompanie gjigande austriake të sigurimeve unika, të cilët negociuan kaq fort dhe efektshëm me qeverinë austriake dhe me institucionet austriake muzeale, bën të mundur realizimin e këtij projekti. Unë kam folur personalisht shumë herë me nivelet e larta të qeverisë shqiptare, me Ministrin e Kulturës, me Kryeministrin, dhe të gjithë u kujdesëm që secili të bënte detyrën e tij më së miri, me qëllim që armët të vinin këtu. Padyshim që siç thot shpreha, u desh një fshat i tërë që gjërat të bëheshin siç duhej. U desh kaq shumë bashkëpunim për të ardhur deri këtu. Pasi erdhën, u pa që gjithçka ia vleti. Sot në mëngjes shkova dhe i vizitova armët dhe më thanë që ditët e fundit e ekspozita ka qenë praktikisht 24 ore hapur për shkak të numrit të jashtëzakonshëm të vizitorëve. Por ja vlen, le t'i japim shansin sa më shumë njerëzve të shohin pikërisht ato. Armët e lirisë, ato të cilët ndoshta nuk do të kenë rast t'i shohin më për një kohë shumë të gjatë. Nëse u deshëm 500 vjet për t'i sjellë, shpresoj shumë që të mos duhen 500 të tjera për t'i sjellë sërish ato në Shqipëri. Trying to see if I could get it here. Thank you for contributing in this process. But you have a story within the story. Faleminderit për kontributin, zoti Granoff. Ju keni një histori tuaj, brenda historisë 100 vjeçare të shtetit shqiptar. Atë të 17 viteve në krye të fondit shqiptaro-amerikan të ndërmarrjeve, duke mbështetur sektorin privat. Kur morët propozimin për herë të parë, ju nuk e njihnit fare vendin ton. Madje nuk e dinit ku ishte në ardh. E megjithatë erdhët. Po të ktheheni pas në kohë. A është kjo Shqipëria e pas 17 viteve që kishit imagjinuar? Did you think that after 17 years Albania will be like this? One way to look at your question, I think, is when I came to Albania, I did very. Një mënyrë për ta parë pyetjen tuaj është, kur erdha për herë të parë në Shqipëri, gjeta pak a shumë atë situatë ku diskutimi bëhet mbi gotën gjysmë plot apo gjysmë bosh. Qartazi vendi ishte kaq i varfër, me kaq pak infrastrukturë, kaq pak aktivitet ekonomik. Kishte vetëm një hotel në Tiranë. Hanim vetëm në një restorant. Pra shkurt, ishte një vend shumë i pazhvilluar. Nga kjo pikpamje gota ishte gjysmë bosh. Në të njëjtën kohë, njerëzit ishin jashtëzakonisht mikpritës dhe entuziast për atë që ne donim të bënim. Njerëzit kishin një dëshirë të pashtershme të përmirësonin jetët e tyre dhe të fëmijëve të tyre. Pas dekadave izolim, ata kishin këtë nevojën e madhe për t'u ribashkuar botës, dhe kjo përfaqësonte gjysmën e gotës plot. U provua që gjysma plot dominoi. Ishte më e rëndësishme për njerëzit se gjysma tjetër që ishte bosh. Unë nuk mund të parashikoja se si do të ishte vendi pas 17 vjetësh, por mbaj mend vizitën e parë këtu, dhe kur u largova kisha një ndjenjë optimizmi të lartë për atë çka mund të bënim këtu. Dhe kur shikon se çka ndodhur me vendin këto 17 vite, pavarësisht nga problemet dhe vështirësitë, është e pamundur për çdo që ta mohoj faktin se në këto 17 vite vendi ka bërë një progres të jashtëzakonshëm dhe se jetët e çdo shqiptari janë shumë më mirë sot se sa ato që ishin 17 vite të shkuara. And that the lives of almost every Albanian are better today than they were 17 years ago. This is an opinion of an American. As an American, you have contributed to bring the armor in Albania, but during this centennial... Përgjatë këtyre kremtimeve pati momente të rëndësishme reflektimi dhe për marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nisi ky moment me ardhjen e zonjës Clinton në Tiranë dhe u finalizua me urimet e 7 ambasadorëve amerikanë që kanë shërbyer në 22 vite në Shqipëri. A keni menduar për rrënjët e forta të kësaj marrëdhënie, të kësaj misie mes dy vendeve, mes dy kombeve? Of this strong friendship, not between two countries, but even between two nations. You know, someone mentioned to me that in some ways the best developer of the relationship between the United States and Albania was actually Enver Hoxha. A dini diçka interesante? Dikush më tha një ditë që ai që nxiti edhe më shumë këtë miqësi kaq të veçantë midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara
ka qenë Enver Hoxha. Dhe arsyeja ishte që duke demonizuar Shtetet e Bashkuara për dekada të tëra, kur njerëzit më në fund kuptuan se kush ishte demoni i vërtet në këtë vend, shpërthimi emocional dhe njerëzor ishte aq i madh, saqë njerëzit kuptuan se Shtetet e Bashkuara ishin një nga miqtë më të vyer të Shqipërisë. Dhe kur kam ardhur për herë të parë, si dhe duke pasur parasysh se sa larg jemi dhe sa pak aktivitet ekonomik dhe tregtar kishim mes dy vendeve, prap kishte një lidhje emocionale që nga koha e presidentit Wilson. Nuk e di, ndoshta ka një lidhje shpirtërore mes dy vendeve, për një aspirat se si jetët e tyre dhe të fëmijëve të tyre do donin të ishin. Kjo ishte ajo që më ka çuditur dhe kjo është ajo që ndoshta nuk ka ndryshuar në tërë këto vite. Keni të drejtë, trafiku është përkeqësuar, por lidhja mes dy vendeve nuk ka ndryshuar. Dhe kjo lidhje nuk është çështje politike. Kjo është çështje aspiratash të ngjashme, të përbashkëta. Dhe kjo e bën lidhjen ndoshta kaq të fuqishme. And I think you're right, it's the basis of the relationship between the countries is not so much based on common policy. It's based on common aspirations. And maybe that's a more powerful type. Okay, you're a businessman, and we're talking about emotions since now. So let's talk about the habitat, which is... Kemi folur për emocione deri tani, por ju jeni një biznesmen, pra le të flasim për numra, për habitatin tuaj natyral, mbi cilin punoni çdo ditë. Shifrat në fakt janë breslënse. Fondi nisi me $30 milion dhe sot llogaritet në $200 milion. Sekretarja e shtetit e ka cilësuar si një histori të jashtëzakonshme suksesi, më e mira në Europë. Cila është formula e suksesit? Nëse mund ta ndani me ne gjithnjë. The most successful in Europe, talking about the funds. So, which is the formula of success? If you can give it. When President Clinton appointed me to the board of the fund, and Secretary Clinton also is a friend over a long period of time, you're right. I didn't know much about this country. It was the poorest country of any that enterprise funds were created for. So it was not predictable that this fund... Kur presidenti Clinton më emëroi në bordin e drejtorëve, dhe për këtë kemi folur edhe me sekretaren Clinton, jemi miq për shumë vitesh, unë nuk e njihja këtë vend. Kishim ngritur një fond në vendin më të varfër të Europës, pra nuk kishim asnjë garanci që ky fond do dilte kaq mirë, apo edhe më mirë se sa fondet e tjera si motra në Europë. Pra pse? Pse ne dolëm më të mirët? Dhe përgjigjja nuk është një formulë magjike, por është një kombinim faktorësh që u puqën së bashku. Ndodhi që shqiptarët kishin një dëshirë të pashtershme, të përmirësonin jetët e tyre, të lidheshin me botën, dhe kështu ata përqafuan menjëherë misionin ton. Pa këtë përqafim, nuk do të mund të ishim të suksesshëm. Nga ana tjetër ishim në gjendje të gjenim njerëzit më të mirë dhe më të shkëlqyer që pranonin të punonin për ne të kualifikoheshin. Dhe sot ata janë ndër njerëzit më të kualifikuar dhe më të aftë në këtë vend. Kërkuam gjithashtu për projekte në të cilat ne mund të kontribuonim më shumë se thjesht me paratë tona. Kërkuam ndryshimin, e kështu kur ndërtuam aeroportin, kërkuam gjithashtu të ndërronim imazhin e Shqipërisë nëpërmjet përshtypjes së parë kur zbret në një vend. Kur ndërmorëm prodhimin e kartave të identitetit dhe të pasaportave biometrike, kërkuam të luanim rolin ton të fuqishëm në liberalizimin e vizave për shqiptarët, apo transparencën e zgjedhjeve. Pra kemi qenë gjithmonë transformues. Element tjetër ishte bordi i drejtorëve, njerëz me eksperiencë, të cilët kishin dëshirën dhe vullnetin për të punuar shumë. Në anglisht ne kemi një shprehje: ka kuaj pune, ka dhe kuaj shfaqjeje. Ne i përkasim grupit të parë. Jemi me fat që kemi një bord me drejtorë të cilët shërbejnë pa asnjë shpërblim apo pagesë dhe që harxojnë shumë kohë që gjërat të vinin deri në këtë pikë ku jemi sot. Elementi i fundit është që nëse ti do të operosh në një vend në zhvillim, ty të duhet të punosh me qeverinë e radhës, cila do të jetë ajo. Të duhet të zhvillosh më tej një marrëdhënie besimi, sepse ty të duhet qeveria dhe ti duhesh qeverisë që gjërat të ecin përpara. Ne kemi punuar shumë që të zhvillojmë këto marrëdhënie në mënyrë të tillë që njerëzit të kuptonin që ato nuk ishin politike apo favorizuese për njërin palë apo tjetrën. Dhe nëse e sheh historinë, nuk gjen absolutisht asnjë qeveri që të ketë qenë kritike për ato çka kemi bërë ne në këtë vend. Mbreslënse apo jo?
amazing. I'm going to ask you later about this because it sounds a little Do t'ju pyes pak më vonë se si keni rezistuar influencës politike në drejtimin e fondit në 17 vjet. away from this political influence. Let's say that the American approach toward Albania is considered like a golden coin, which means not only with the Shtetet e Bashkuara të Amerikës vlerësohen si monedhe art në Shqipëri, nga një ranë për përfaqësimin e tyre nëpërmjet ambasadorëve, por nga ana tjetër mbështetje ekonomike e financiare. Fondi është emblema e mbështetjes ekonomike dhe financiare amerikane në Shqipëri. Çfarë ju bën të suksesshëm? Ritmi i një vendi në zhvillim, norma e lartë e fitimit, apo ka një fuqi transformuese të investimeve tuaja në shumë sektor? How can we mix up these things together? I believe that if you look at successful people and successful institutions, Unë besoj se nëse shikoni njerëzit e suksesshëm apo institucionet e suksesshme sot, ata gjithmonë janë në gjendje të shohin te orari të punës. Unë u them vazhdimisht njerëzve që punojnë për mua, se nëse nuk mendojnë për punën edhe kur janë në dush, atëherë nuk janë duke punuar mjaftueshëm. Pra duhet t'i shtosh edhe elementin e misionit punës që bën. Të gjithë këtë bëjmë, duke filluar nga unë, drejtorët e bordit apo drejtuesit dhe punonësit e fondit dhe fondacionit. Nëse shikon bizneset e tjera të suksesshme sot, Google apo të tjerë, shes se njerëzit që janë përgjegjës për këto kompani e marrin punën si mision dhe jo thjesht si vend pune. Eksperiencia amerikane apo teknologjia amerikane janë element të rëndësishëm, por jo gjithçka. Në sa biznese keni investuar në Shqipëri? in Albania? In Albania, I mean. You know, with the fund. I don't know the exact number, but I think we've probably invested in 30 or 40 different enterprises. Nuk e mbaj mend numrin e saktë, por ndoshta në më shumë se 40 kompani. 30 milionë e kapitalit e kemi shumë fishuar dhe reinvestuar në mbi $100 milion. Kemi krijuar mira vende pune, me efekt të madh në ekonominë tonë. Multiplier effect on economic development. Indeed, thousands of jobs created, partnership with the most important partners in the... Ju keni si qëllim kryesor investimet, por një tjetër objektiv ka qenë nxitja e investimeve të huaja. Sa të suksesshëm keni qenë në këtë angazhim? How successful have you been so far in this kind of engagement? Well, one of our, if you think about Kur shikon punën tonë që nga fillimi, një nga synimet tona ishte të tërhiqnim investitorë të tjerë të huaj të vinin në Shqipëri dhe të investonin paratë e tyre së bashku me ne. Ne kemi qenë një urë shumë e mirë midis investimeve të huaja dhe kompanive vendase këtu. Me krenari sot ne kemi partner të klasit botror në kompaninë tonë të sigurimeve Sigal, si Unika, në aleat në prodhimin e pasaportave me francezët e Safran, në aeroport me gjermanët e HOSHTEF. Jo shumë herët shitëm bankën tonë grupit të Intesa San Paolo. Pra nëpërmjet investimeve tona kemi qenë në gjendje të tërhiqnim qindra dhe qindra milion $, të tjerë në këtë vend. Ky ka qenë një synim dhe ne jemi shumë të kënaqur që e shikojmë të plotësuar më së miri. hundreds of millions of dollars of investment. Do you see the same A shihni interes për investime në Shqipëri me situatën aktuale në Europë, tek fqinjët tanë, por dhe me situatën aktuale në Shqipëri? Albania either? Well, you're right. Obviously, the world is in the middle of Keni të drejtë. turmoil. Bota është në mes të një krize Nobody ekonomike. turmoil. Nuk jemi të Albania is not paprekshëm in ndaj the kësaj turmoil. krize. We Shqipëria live in a very gjithashtu, noisy world. por është edhe një botë me shumë zhurmë në këtë It's a drejtim, noisy world. që do It's të not a thotë world jo se where nuk ka activity punë, is not jo se taking nuk ka place. aktivitet, So I think por when ka there projekte are të mira good që investitorët e projects to huaj do donin t'i that shihnin make sense, dhe t'i that shfrytëzonin si foreign mundësi investors së will be bashku me ne në të ardhmen. to invest with us in doing them. But the world it's not enough for you. I'm saying this because after the fund, Më ngjan se bota nuk mjafton për ju. Bordi i drejtorëve, me miratim të qeverisë amerikane, vendosi krijimin e Fondacionit Shqiptaro-Amerikan të Zhvillimit. Thuhet se është e thjeshtë të bësh $1 për shumë e vështirë të bësh ndryshimin. A që kjo arsyeja për të cilët krijuat you fondacionin? wanted to make a difference, that's why you decided this? Well, I'll be honest with you, and we didn't. Do t'jem shumë i sinqert me ju. Nuk ishte shpikja jonë. Shumë fonde të tjera si motra të ngritura pas komunizmit bën të njëjtën gjë. Ne i kthyem qeverisë së Shteteve të Bashkuara gjysmën e detyrimit tonë. Morëm gjysmën tjetër me lejen dhe bekimin e saj, plus edhe të gjitha fitimet që kemi bërë nëpërmjet fondit dhe krijuam Fondacionin Shqiptaro-Amerikan të Zhvillimit. Ky do të jetë i përhershëm, do të zhvillojë të njëjtat parime. Which would be permanent in this country. Non-profit, but as far as I know is the most Jo fitimprurës, important por fund edhe më i madhi krahasuar me të not gjitha become organizatat very jo fitimprurëse që deal with veprojnë në Albania Shqipëri apo jo. together. Well, it turns out that
because our fund was so profitable, when we were able to use that money to create this foundation. Duke qenë që fondi ynë ka qenë shumë i suksesshëm dhe fitimprurës, me parat e tij ne krijuam fondacionin, i cili është së tepërmi institucioni jo fitimprurës në Shqipëri, por edhe më gjerë. Dhe nëpërmjet tij ne do të vazhdojmë të kontribuojmë në Shqipëri, por në një aspekt tjetër, në një mënyrë tashmë jo fitimprurëse. Kemi filluar disa projekte tashmë, projekte në Korçë apo Shkodër, projektin e Butrintit, sjellja e armëve të Skënderbeut ishte një nga projektet. And one of them was actually bringing Skanderberg's armor from Vienna to It's part Tirana. of this. It's part of this. But anyhow, you're still a businessman. Jeni biznesmen, më shumë se çdo angazhim tjetër, biznesi është një kalkulim i vijueshëm, një ushtrim instinktiv i parashikimit. A ofron kë ndryshim më shumë mundësi? Si qëndron raporti mundësive me riskjet? With the risks you are having, even with this foundation, which was the main force that led you toward this decision? Well, I think we were very attracted to the idea. Unë mendoj që na pëlqeu shumë të ishim këtu për tërë kohën. And really do something to help development over a long period of time. And indeed, it's going to be permanent, it's going to be with different governments. Ky do të jetë i përhershëm si fondacion. E pra, do duhet punojmë me qeveri të ndryshme, në mandate të ndryshme, si e del një fond politik të rezistojë ndikimit politik. Resist the political influence in a developing country as Albania is. How? Your question is a very good one. And the reason it's so difficult is that if we could do our job. Pyetja juaj është kaq e saktë. Pa ndërveprimin ton me qeveritë, rreziku i të cilit është të ngatërohesh me politikat e një qeverie do të ishte shumë e vështirë. Nuk është e thjeshtë të bashkëpunosh në këtë mënyrë, por ne ja kemi dalë në të shkuarën dhe do të vazhdojmë ta bëjmë këtë edhe në të ardhmen. Njerëzit na besojnë, ne nuk kemi agjendë politike, duam vetëm më të mirën e popullit shqiptar. Dhe çdo qeveri na ka mbështetur shumë dhe përfitimi ka qenë reciprok. But it's easier when you have this support. Është më lehtë kuptohet kur ke mbështetjen e qeverisë, por për këtë arsye ju duhet punoni me një majorancë të caktuar. Gjë që shton perceptimin se jeni zotëria që shkon mirë me qeverinë e mund të paragjykojeni. E ndjeni këtë perceptim? You know, sometimes I do, but I think that one is that since we've worked with successive governments of different parties, people understand that you're right, we need to work with the governments. Herë ka ndodhur, por kur punon me qeveri të suksesshme është edhe më mirë. Gjithashtu ne punojmë fort me opozitat politike për t'i kuptuar më mirë ato dhe programet e tyre. Dikur kur Zoti Berisha ishte presidenti i Republikës, gjithmonë ne shkonim dhe takonim drejtuesit e Partisë Socialiste. E bëjmë këtë edhe tani, sepse ne na njohin, na besojnë dhe na japin mundësinë të qëndrojmë larg influencave politike, por të kemi një marrëdhënie të sinqertë dhe bashkëpunuese me të gjitha palët. Allows us to stay out of the political sphere. And it's very important for us to stay out of the political sphere so that we can do our mission and do what we need to do. Being a businessman, you're even the CEO of Panama Capital with 7 or 8 milliard. Ju jeni drejtor ekzekutiv i Conoma Capital, me një kapital prej 8 miliard dollarësh. Keni këshilluar president, keni punuar në sektorin privat duke këshilluar qeveri, keni punuar në kongres, jeni shumë i suksesshëm atje, zonja Clinton ju ka cilësuar si njeriu që do shumë vendin, andaj edhe ka sukses kudo. Ngjan sikur është më lehtë kur je brenda në politikë se sa jashtë saj. Si keni rezistuar të ndimit për të bërë politikan, për të përfshirë në të? You mean here in Albania? No, in America. In America. Well, you know, I worked in the US government before I went into business, so I had some experience working in government. Në Amerikë, kam punuar edhe për qeverinë amerikane përpara se të kaloja në sektorin privat. Kam provuar se kjo punë të jep mundësinë të rrisësh besueshmërinë e analizës tënde. Herëherë kam përshtypjen që krau i qeverisë do të bisedojë me ty, sepse ti, si të thuash, jeton në botën e vërtetë. Pra kur je sidomos kur nuk kërkon gjë në këmbim, ata kanë nevojë për mendimin tënd. Të njëjtën gjë bëjmë edhe këtu. Unë e dua vendin tim shumë, dhe të gjithë këtë duhet ta bëjmë apo jo? To try to help. I think all citizens in all countries do. But you're doing the same thing for Albania. Por ju prej 17 vjetësh punoni për Shqipërinë, nuk e njihni dhe tani jeni dashuruar me këtë vend. Me çdi keni marrë pasaportën biometrike. E vërtet jeni qytetar shqiptar? The biometric passport. Is it true? Po, unë jam edhe qytetar shqiptar tani.
Madje kam edhe pasaportën biometrike. Më thanë që prodhimi i pasaportës si me theu kufit e burokracisë dhe që nga momenti i marrjes së shenjave të gishtave dhe deri në prodhimin e saj u deshën 52 minuta. Being a lobbyist of Albania in United States of America and not only Lobisti i Shqipërisë në Amerikë tashmë mund zbatoni të njëjtën eksperiencë si në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Keni nisur të këshilloni politikanët shqiptar? the politicians in Albania? You know, I don't think that politicians in Albania need my political advice. Nuk besoj se politikanët shqiptar kanë nevojë për këshillat e mia politike. Ata janë të zotë në këtë fushë, por besoj se duke jetuar kaq gjatë në këtë vend, dhe siç shumë e dinë, duke e dashur atë, kam patur mundësinë të kem biseda të hapura me shumë prej tyre, që në kushte të tjera do ta kisha shumë të vështirë të realizoja. Ju përmendët më herët se 7 ambasadorë përshëndetën Shqipërinë, vendin ku kanë shërbyer në mandatet e tyre, por unë kam njohur 6 prej tyre. Ata ikën, unë ende jam këtu. Jam njohur me shumë politikanë, kur ishin në pushtet, kur ishin në opozit, lider të vjetër e të rinj. Nuk përfshihim në politikën e vendit, por sigurisht bisedojmë për politika, u përgjigjem interesit të tyre, duke qenë se e din sa mirë e njoh Shqipërinë dhe politikën amerikane. Dhe u përgjigjem me shumë dëshirë dhe komunikojmë po aq mirë. My experience in the United States dealing with the same kinds of issues that the United States confront can be helpful to them. Në të dy anët e politikës? And if I can be helpful to them, I want to. Po, me të dy anët, pa asnjë problem. Nëse duan këshilla, e bëj me kënaqësi. Do they listen and do they heed what you say? So they certainly listen. Ka një ndryshim mes të dëgjuarit dhe vëmendjes. Ata sigurisht dëgjojnë, marrin këshilla nga njerëz të ndryshëm, por edhe unë i dëgjoj. Dua të marr opinione për kompleksitetin e çështjeve që i shqetësojnë e me të cilat merren çdo ditë. You have good relations as far as I see with politicians in both sides. Me ç'kuptoj keni marrëdhënie të mira me të dy anët e politikës, por tensioni është i lartë. Statusi ende mbetet pezull në pamundësi për gjetur gjuhën e bashkëpunimit. Keni një ide tuaj mbi këtë tension të lartë politik në Shqipëri? Love your country, they work for that, they know very well the politics. Have you find a reason why this tension? Well, one thing I should tell you is that I think we all think we're unique. We all think our problems are only our problems. Ne mendojmë se jemi unik në problemet tona, se problemet e politikës shqiptare janë tipike tuajat, por bazuar në eksperiencën time, në Shtetet e Bashkuara, por edhe në vende të tjera, loja politike është e ashpër kudo. Politikanët në Shtetet e Bashkuara nuk bashkëpunojnë aq mirë. Për këto kemi patur probleme me çështje të rëndësishme që shqetësojnë amerikanët. Ndarjet ato politike, ndarjet mes forcave politike janë të zakonshme dhe ndeshen kudo. Është problem për Shqipërinë dhe do të qenë mirë që politikanët të gjenin mënyra dhe shtigje bashkëpunimi për çështje madhore, si për shembull integrimi evropian. Nuk është e lehtë, demokracia është e vështirë. E vështirë në Shqipëri, e vështirë në Shtetet e Bashkuara. Duhet punë për ta konsoliduar, sepse është e zhurmshme, e rrëmujshme me raste. Por duhet të punojmë me elementet më të mirë që kemi për ta forcuar dhe për ta bërë procesin pozitiv për vendin. Një ndër testet e leadershipit është aftësia të njohësh problemet përpara se të bëhen emergjenca. Në 22 vite Shqipëria ka kaluar nga emergjenca në emergjencë. A ja ka dalë leadershipi shqiptar socialist apo demokrat të mësoj si të përballojë problemet? Shqipëria ka probleme apo emergjenca aktualisht? You know, we all in every Në çdo pjesë të jetës, edhe në biznes, ndeshemi me çështje afatgjata apo probleme siç i përkufizuat ju. Dhe duhet të merremi me emergjencat, çështjet që shfaqen aty për aty, siç ndodhi me uraganin Sandy në Shtetet e Bashkuara. Është natyrale që problemet në Shqipëri të jenë një kombinim i çështjeve afatgjata dhe atyre aktuale, që duhet të mbahen nën kontroll. Po marr një shembull. Shqipëria nuk ishte pjesë e shkakut të krizës financiare në Eurozonë, por jeton në një botë kaotike, të ndërlikuar edhe më shumë nga borxhet dhe ngërçet e tjera financiare. Shqipëria nuk e shkaktoi krizën në Greqi, por për shkak të marrëdhënieve tregtare dhe për shkak të emigrantëve, duhet të merret me të dhe të përballojë pasojat. Ndaj çdo qeveri ka për detyrë të merret si me problemet afatgjata, ashtu edhe me krizat e momentit, t'i vërë nën kontroll për sa mundet. Duhet përgjegjshmëri për të gjitha sfidat. Nuk ka zgjidhje tjetër. In government, you have to do both. Korrupsioni është problem apo emergjencë në Shqipëri? Corruption is a problem in Albania. Corruption is a problem in most places. Korrupsioni është problem në Shqipëri dhe shumë vende të tjera. Është kancer. Si i tillë duhet shumë punë dhe kurajo për të luftuar.
do kohë, do angazhim të fortë, kërcënon integritetin e sistemit dhe duhet shumë përqendrim nga qeveria dhe qytetarët e thjeshtë. Por lufta ndaj tij është në shumë drejtime. Për shembull, është vështirë të ndryshosh brenda një kohe të shkurtër mentalitetin e njerëzve. Një nga mënyrat për ta luftuar është teknologjia. Dikush ka thënë se dezinfektuesi më i mirë është drita. Lësho rrezë dritën në një hapësirë të errët dhe menjëherë do dezinfektohet. Nëse keni teknologjinë, mund të luftoni korrupsionin në shumë fusha. Po marr një shembull konkret. Pasaportat biometrike që kompania jon prodhoi edhe për të siguruar transparencën e zgjedhjeve, është e pamundur ti duplikosh. Nuk lë vend as për më të edhshmin për të korruptuar procesin. Jep mundësinë transparencës. And they leapfrog any individual's desire to corrupt the process. So you came at the last point I want. Mbërritëm në një moment të rëndësishëm, viti 2013, i pari shekullit të dytë të shtetit shqiptar, por edhe vit elektoral. Fondacioni do të jetë i përhershëm e natyrisht është interesuar për ecurinë e zgjedhjeve në Shqipëri. Sa të rëndësishme do të jenë ato në stadin aktual të vendit tonë? Permanent, you're really now concerned about how it goes. So first, the foundation and the fund will be here. And so while ministers may come and go, next year at this time, we can sit down again and I'll still be here and you'll still be here, but who sits in whatever role in government may not. Fondi dhe fondacioni do të jenë për herë këtu. Ministrat do të shkojnë dhe do të vinë, por vitin tjetër ne do të jemi sërish së bashku në një intervistë për ecurinë e punës me të dy angazhimet. Me këdo që do të jetë nesër në pushtet, ne do të vijojmë bashkëpunimin me cilën do qeveri. Për ne është e rëndësishme që njerëzit ta kuptojnë se ne do të jemi në mënyrë permanente këtu. Jemi prej 17 vitesh, kemi punuar në kohë të mira dhe të vështira. Kemi përjetuar dështime dhe suksese të qeverive të ndryshme. Duhet të pranoj se këto janë zgjedhje shumë të rëndësishme për Shqipërinë, nga pikpamja e procesit, të cilën qeveria amerikane dhe institucionet e tjera po e mbështesin që të jetë sa më shumë transparent. Can be as open and transparent as it possibly can be. Mr. Granoff, thank you for accepting our Zoti Granoff, invitation. faleminderit që pranuat ftesën dhe ju uroj sukses në angazhimin me Fondacionin Shqiptaro-Amerikan të Zhvillimit. The success you had with the fund, even with the foundation. Great. Thank you so much. Nderuar teleshikues, isha me drejtorin e bordit të Fondit Shqiptaro-Amerikan të Ndërmarrjeve, një herëse të Fondacionit Shqiptaro-Amerikan të Zhvillimit, për zhvilluar një bisedë në kontekstin e momentit festiv të 100 vjetorit të pavarësisë, të kontributit që është arritur deri më tani për Shqipërinë, si e sheh zoti Granoff, Shqipërinë e sotme dhe të së nesërmes, dhe disa mesazhe për politikën, pavarësisht se si fondi ashtu dhe fondacioni janë jo politik dhe synojnë të qëndrojnë larg. Gjithsesi, nderuar teleshikues, unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen që na keni kushtuar dhe tërheqjeme. Mirupafshim.